nga të pakënaqurit. Pa kënaqësit i kanë të njëjta. E për t'i shprehur atove në takimi i zyrtarëve të 5 institucioneve u bë para objektit të komunës së Prishtinës. Përmes protestës njohësh shërbyesit civil, zyrtarë teknik administrative mbështetës dhe punëtorë të njësive varëse të Teatrit Dodona, Arkivit të Komunës së Prishtinës, Bibliotekës Hifzi Sulejmani, të Qendrës Kulturore për Rini dhe zjarfikësit kërkuan kushte më të mira për punë. Hartimin një rregullore për sistematizimin e vend punës. Kërkesa e dytë që ka qenë domthonë zbatimi i vendimeve të kuvendit. Kuvendi i Komunës së Prishtinës në vitin e kaluar edhe disa vite më herët ka nxjerrë vendime për dhënien e shujtjave punëtorëve të Komunës Prishtinës, e në fakt që kryetari i Komunës Prishtinës ka obligim ligjor me zbatu vendimet e kuvendit. Protestuesit vlerësuan që nëse komunarët do të kishin lënë disa prej darkave të tyre, do të ishin mbuluar kërkesat e tyre modeste. Prandaj ngritni zërin, kërkoni drejtat e juaja, sepse po nuk i kërkuat juaj, sa për këto qeveri, edhe lokale edhe qendrore, kur nuk do t'ju vijë ndër mend. Ajo çfarë po kërkojnë ata është drejtësia e Ulëmosha, pasi që sipas tyre kërkesat e parashtruara duket që nuk i dëgjoj askush. Vazhdimisht kemi bërë kërkesa të kryetarit, kërkesat tona janë shpërfshirë. Kështu që natojmë përkraje, natojmë shtetin nga kryetari. Punëtorët e pakënaqur bënë të ditur që nëse nuk dëgjohet zëri i tyre, të njëjti do të ndërmarrin veprime të tjera sindikale.